Daci dhe Kastrioti zbresin në fush për llogaritë e javës së 18-të a Biznet Superiore Miqto Over Sport dhe Tibo. Ju përshëndes me pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Laçi. Do të jemi së bashku me këtë sfidë interesante. Dëgjohet sinjalizimi, starton sfida. Goditje dënimi. Shojmë se është një skem Babatunde. Vertikalizimi i mirë për Ujkën, krosimi për paraportës dhe askush nuk e mbrin. Sa prani ishte Roganovic, ka një devime sa duket goditje nga këndi. Aksioni i par i rezikshëm për skuadrën e Laçit. I vendosur me aty Adolf Selmani, më tej shkurtaj, e pason topin, ja dhe kthesa për shkurtaj për pat portieri dhe ka quar në rjet Vasil Shkurtaj. Laçi në avantaj për ball Kastriotit, 1-0 shifrat. Çfarë kundër sulmi, çfarë aksioni nga Kurbinasit, që ndëshkojnë kështu kurtanët në momentin e parë të vërtet për ta për para zonës kundërshtare. 1-0 rezultati. Jemi në minutën e 16. Laçi është në avantaj me Vasil Shkurtajn, që nis tani tjetë i rëndësishëm, nis të tregoj vlerat e ti. Një Santiago Selmani mund të krosoj, harkimi ti është i mirë në zonë. Hasani, goditja, jashtë kuadrati, e Don Hasani. Rasti par konkret për ta barazuar këtë ndeshje. E Don Hasani, u gjendë në qasin e duhur. E pason për para, te Kujka, pastaj Adeleke, ftohet Babatunde, mund provoj nga distanca, preferon pasimin në kraun tjetër. Aty ku është Spahiu, me të majtën Spahiu, e ka quar në fundin e rjetës, 2-0 Laçi, 2-0 Laçi, Spahiu është ai që jep avantajin e dyfisht skuadrës së Mezanit. Minuta e 30, kjo është festa në stolin Kurbinas. Është Spahiu që e zgjidh kështu këtë ndeshje për paktën për pjesën e parë. Sebastian Spahiu, çfarë goli ka gjetur cepin në fundor të poshtëm të portierit Sali. Ja reagimi i Memës. Dy gola të shënuar nga Laçi në 31 minuta lojë. Sebastian Spahiu është ai që godet saktë me të majtën. E shohim edhe një herë. E kontrollon topin me djathën, e krijon hapësirën. Pa e parë mirë portën, goditja e pandalshme. Gabojnë tani Kurbinasit. Kodra mund ta krosoj, vjen krosi i devijuar. Stojanovic. Gabon Stojanovic, nuk përfiton dot Spahiu, më tej ky top që humbet nga pikri Stojanovic e merr tani Shkurtaj, mundsi kundër sulmi, hapet Adeleke, kërkon pasimin Shkurtaj, e mban topin e nxjerr tek djatha Shkurtaj. Vazhdon aksioni dhe çfarë ka humbur Babatunde, është në pozicion të parregullt. Çfarë djathe nga Shkurtaj, pozicional Sali. Është e pavendosur mirë mbrojtja e skuadrës së Kastriotit. Spahiu, janë dy lojtarë ku mund të pasojë. Gjithnjë Spahiu e mban topin brenda zonës. Spahiu ka kaluar mirë, mund të pasojë tani Shkurtaj është i lirë. Shkurtaj porta bosh, nuk arrin dot godas. Shkurtaj vazhdon ta ketë. Shkurtaj arrin ta pasojë më tej. Ujka e ka dorzuar në duart e portierit Sali. Vjen arkimi tek shtylla e parë. Ujka edhe një herë me të djathën. Ujka vazhdon aksioni. Velkoski mund ta pasojë tani, goditja me kokë. 3-0. 3-0 rezultati, Laçi në avantaj të trefisht dhe është Adeleke autori i golit. 3-0 rezultati, ta shojmë edhe një në përmjet për sëritjes, goli nokautit tani për Kastriotin. Laçi 3, Kastrioti 0, e nisim vrullshëm pjesën e dytë laçianët, gjejnë edhe golin e tretë, shumë e vështirë tani për të mos thënë e pamundur për formacionin e Memës, për të bërë diçka, për të ndryshuar fatin e kësaj ndeshje që po shkon në kraun e skuadrës Laçit, ndërkohë që pam në tribunë edhe Albiallën, një tjetër mungesë. E ndjekim edhe një herë. Goditja e Ujkës, mëtej Velkoski e mban mirë topin, e krosson dhe aty Adeleke mjafton ky devijim minimal. Niset përpara, e ka tek djatha, Ujka, goditja, Sali, edhe njëherë e ndalë atë top. Ndërkohë Adeleke, vertikalizimi për Shkurtaj tani, niset përpara, Shkurtaj në zonë, kombinimi me topin Shkurtaj, goditja, nuk vjen dot ajo e majt, pak me fort. Futet në duel me kundërshtarin, gjithnjë Adeleke futet brenda zonës. Adeleke mban topin, Adeleke rrëmoi, Adeleke arrit të kaloj, vazhdon të luftoj Adeleke. Mbrin topin tek Babatunde, mund të godas me të majtën Babatunde. Dhe pritja e Salit, vazhdon aksioni, Ujka e ka topin, gjithnjë Ujka e krosson tani edhe një Sali. Çfarë mundësie për Laçin për të çnuar. Fut këtë top të mirë drejt Zogajt, nuk arrin dot të gjej Mehmetin, e ka edhe një herë Zogaj, lëviz mirë, gjithnjë Zogaj futet në zonë. Zogaj nuk arrin dot të godas, e mban topin vetëm kaq. Arriti të lëviz mirë mes mbrojtësve
Në qasin e fundit u dorzua Zogaj. Në ban topin Prenkočević, krosimi është i mirë, dhe kështu dhe dytë dhe këtu ngushtojnë shifrat. Shënon Qela, Laçi 3 dhe Kastrioti 1, është Qela autori golit, Johan Qela, plani parë për të i gjendur të kështylla e dytë. Dërgoja të top në rjetë, kur mbeten edhe 10 minuta nga fundi ndeshjes, ka ende kohë në dispozicion. Mtej Geci rotullohet, e ka tek Majta Geci, vazhdon aksioni Geci, goditja në fundin e rjetës. 4-1 rezultati, Segerso Geci. Këtu mbyllet gjithçka, Laçi shënon edhe golin e 4-të, duke thelluar kështu avantajin. Në 4-1 përball Kastriotit, poker i Kurbinazve, Geci është autori i golit të 4-të. Nuk ka më kohë, mbyllet ndeshja në stadiumin e Laçit, fiton Laçi 4-1 përball Kastriotit. Përshëndetje sërish Klevisa, atëre Mezani i çliruar pas kësaj fitorie bindëse. Shiko, fitoria më kënaq, por ishte kënaqësia deri tani. Kemi shumë punë për para, mendoj dhe pa diskutim që duhet mendojmë për vazhdimësin dhe për të ardhmen. Nuk më kënaqi vetëm loja sot, më ka kënaqur dhe gola se kemi shënuar dhe kanë shënuar lojtarë të ndryshëm. Por unë e theksova në radhët e kaluar që duhet ndryshojmë mentalitetin dhe shpresoj që skuadra të ketë filluar dhe të ketë hyrë në rrugën e duhur për të ndryshuar mentalitetin dhe për të arritur objektivin që kemi. Pret më shumë nga shkurtaj, po nisë të shënoj regullisht. Unë pres më shumë nga të gjithë, realisht, jo vetëm nga shkurtaj, për shkurtaj sot ka bërë liderin, mendoj, në këto ndeshjet e fundit ka shënuar dhe shpresoj të vazhdoj të shënoj deri në fund. Dhe shpresoj që jo vetëm, si që teksova, jo vetëm shkurtaj, po dhe pjesa tjetër e skuadrës të filloj të jemi në nivel si psikologjik, po dhe tekniko-taktik për të arritur dhe të kemi vazhdimësi. Nuk mundemi të fitojmë një ndeshje dhe të mbasim tre, kjo është ideja. Atëherë, me ma e prisnit një rezultat të tillë, luajtët mirë në 20 minutat e para, më tej mjaftoj ai goli psuar në mënyrë naive dhe gjithçka ndryshoi. Them drejtën, ishte një ndeshje që e filluam goxha mirë dhe parë e kishim përgatitur mirë ndeshjen. Ekipi po u shprende shumë mirë, sidomos në çakullim topi, kishim mundësi për ta goditë edhe Laçin, na lëshoi dhe territorin. Tashi, keqardhja më e madhe është të psosh gole amatoresk, atë nuk ta mësoj unë, biles këtë fola dhe me lojtarët, që nuk është diçka që nuk duhet ta kesh vetvete, duhet ta kesh brenda vetes. Edhe ajo është keqardhja më e madhe, sepse të psosh gole tashu në atë formë, pastaj s'kemi që flasim mos për taktikas, për rezultat, për asgjë pastaj. Kjo ishte paka shumë ajo që ça mendoj unë për pjesën e parë, sepse u shkoi loja 2-0 dhe ishte gjithsesi edhe më ushtur ekipi, ja, them drejtën. Mas golës, sepse pati si lloj shoku, por që duhet mendojmë dhe të punojmë si profesionist, jo çdo gjë gol mund të hash, mund të psosh në golin, por duhet të reagosh edhe siç reagum tek e fundit me Partizanin. Por duhet me pas kujdes dhe kjo është e pjesa që, sepse ne na penalizon çdo gol ose çdo moment që ne luem në fushën e lojës, duhet të jemi shumë kujdesshëm sepse na penalizon dhe jemi të goxha të rrezikuar, sidomos për këtë mbijetesë. Jam me Sebastian Spahiu, atëre Spahiu, jo vetëm për golin, por ishte një ndeshje shumë mirë nga ana jote sot. I kënaqur me performancën e drejtanishme, pret më shumë, mund të japësh më shumë nga vetja? Sigurisht, mund të japim gjithmonë më shumë. Isha e kënaqur për pjesën e parë si zhvillova, po pjesën e dytë isha pak më i fikën. Po ishte ndeshje e mirë.